Përshëndetje miq. Në ditën e sotme do përgatisim një petanik me të brendshme qengji. Është recetë e thjeshtë në përgatitje, natyrisht me shumë shije. Fillimisht do përgatisim gjellën e petanikut. Ktu kam marr 2 qep të plota, do mundohemi t'i grim sa më imët të mundemi. Qepët janë pak të plota. I vendosim në tigan, do t'i shtojmë shumë pak vaj, 2-3 luk gjelle me vaj ulliri dhe e vendosim në zjarr. Tu kemi 4-5 thelpin hudhur, i shtypim, i presim dhe hudhrat imët. Me qepa do shtojmë pak kripë dhe piper të zi dhe më pas do shtojmë hudrat e grira. Këtu kemi të brëndshmet e qengjit të cilat i kemi zjerë më parë për gati 2 orë. Thjesht me ujë, me krip, piper të zi dhe 2 gjethe dashine. I kullojmë dhe i bashkojmë me qepën dhe hudrat. I përzi, marrin aromat e njëra tjetrës, natyrisht që gjethe dhe dashinës i largojmë. Do t'i shtojmë pak nga lëngu i të brendshmeve të qengjit. Do t'i lëmë deri në momentin sa lëngu të ketë avulluar plotësisht. Do t'i shtojmë pak në energjik, sigurisht me krip janë të regulluara, sepse dhe të brëshmet e qengjit ishin me krip. Shtojmë në energjik dhe i largojmë në zjarri. Në momentin e fundit gjatë shtruarjes byrekut, do i shtojmë dhe rikon. Përgatisim brumin. Këtu kemi 500 gram miell, një lukë çaj me krip dhe gati 300 ml ujë të vakët. Do formojmë një brum të butë dhe elastik. Na duhet ta bëjmë brumin të mirë të butë, sepse petët do t'i hapim një nga një. E luajmë me vaj dhe e lëmë të pushojë për 10 minuta. Pasi brumi pushoi, lëshohet edhe hapet më mirë kur brumi pushon, do të ndajmë në 12 kulaçka. I sistemojmë kulaçkat, e t'i kemi gati. Ndërko furin e kemi nxehur në temperaturën maksimale, do fillojmë të hapim 10 petë, duke hapur petët, duke i vendosur në tavë dhe do t'i pjekim një nga një. 10 petë do t'i përgatisim të pjekura, ndërsa 2 petë do t'i lëmë të njoma. Peta është gati, si e shikoni është e hollë, e vendosim në tavë, e vendosim në furrë dhe të piqet. Ndërkohë ne merremi me hapjen e petës tjetër, sa ta hapim petën e, peta e parë është pjekur. Kështu do vazhdojmë radhë me 10 petë. Peta është e pjekur. Vendosim petën tjetër në tigan, më falni në tavë dhe e vendosim në furrë. Si e thash, këtë procedurë do ta përsërisim për 10 petë. Duket sikur të vonon, por nuk të vonon, sepse duke e hapur dhe duke i pjekur. Dy petë do t'i hapim të njoma, këtu kemi të gjitha petët e pjekura që na duen, 10 petë, 2 petë do t'i hapim dhe nuk do t'i pjekim. Është petanik, është më shumë tradicionale e zonës së Korçës. I hapëm petët, luim të tavën me vaj dhe filloj me montimin e tavës.
Hapim petën e njom në gjithë si përfaqen e tavës, sigurisht duke i kryuar dhe spondenan. E luje me vaj, shumë pak vaj, sepse të brëndshme dhe qenqit kanë mjaftu shumë i ndyrë. Të fillojmë do shtrojmë petët e pjekura 2 nga 2. Do t'i shtrojmë vaj vetëm petës e parë të pjekur dhe më pas nuk do shtrojmë vaj. Bas petës e dytë, do shtojmë të brëndshme dhe qenqit. Sigurisht në fund do t'i shtojmë një lukë çaj me rigon. E përzim dhe mbushjen e kemi gati. Fillojmë të shtrojmë qelën e përgatitur, duke shtruar 2 petë të fata dhe duke shtruar nga të brëndshmet e qenqit. Kështu do vazhdojmë deri sa të arrim në fund të byrekut. Sipër do t'i mbledhim me një petë të papjekur. Koha e pjekjes është e shkurtër e petanikut, sepse petat janë të pjekura, vetëm për 30 minuta në 200 gradë. Sigurisht që si për do t'jedhim vaj ulliri. Është një byrek i shpejt, i thjesht dhe shumë i shijshëm. Në këtë moment byreku është i pjekur, gjithmonë unë mbas pjekjes e spërkat me ujë. Mund ta lëm edhe kështu dhe i vëm një tavë tjetër sipër, por mua më pëlqen ta kthej në anën tjetër sepse qëndron shumë i butë. E presim dhe shërbejmë. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.